Pisa, Fitore, Fitore. Te la trova me la morda. E due, e due, e Erisa. Due, fatto snodo, e due, Erisa, e due, Vittore, e due, ciuccia, fatto sveri, ciuccia, ciuccia, fatto sani per Erisa. Siccome, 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 pensa mai, non che con te lo scocco ne molla, sve. Ciuccia, e ne un ibleva di chile. Sani per Erisa. Куча барнаиле, ма чуче! Си кое ма си кучо сяши? Куч, ма куч! Ма че да дали хучка, нук дискутоет, хоми, ха! Хуче не чар хучи се! Ма яфт, мо, ма яфт! Те двет на егини боси, теле двет! Вот то плясим даво на чаре дрэгит! Пош те то двет, ма на те тин мина шест, ма чуче! Чуча, по ин алярми, пра не дуген си мими! Йоми, йоми, нерз, йел! Se ka pa nona sheshin këshu si mis lisi, si mis lisi. U të ngët mokja me, na me na shtrike. Pa nuk është lëse i a me qyqe. Esh pesej a që bëftë nena me shushke. Jam i jo, se nuk shko puna diri ke pushka qyqa. Ma ti qëre. Sa liberisha fitoj. Po të zua mushkrime. Qëre pati. A po të në një dru. Po blu, pra blu, po gjithë sheshin, nuk e shefe. Berisha. Berisha, Berisha, e duam, fatos nado, e duam. Kuj ke fatosin mi drejt, kuj ke fatosin, ka shef kjo drejqmi. Qyqa, pse me ne, e ne knej pas ka mitinge? Ja me jo, unë jam tupa mitingu, ne pëndes mi knemi knej. Ka kjetër miting me? Qyqa, njeme gjungo mitingu. Ta në zedet një gjënona, rovë Berisha. Qa bet, lele me Berisha ti, fatos nado, fatos nado. Sa një Berisha. O toci nenes, o toci, toci nenes, toci nenes, toci nenes. Pangoj nones, pangoj nones. Eme qëra nëse të vitë të lashu. Pangoj të poft nones. Eme të qëra përse. Nuk keni personalitete, dhe gjone në të digë. Iglitare, iglitare, iglitare. Qyqa, qyqa. E me shke? Qyretare mi drejqa e ka iglitoske mi. Flamur topi. Që ka martuar iglime? Qërimi? Êshtë martu iglime? Me sigurimi, me si. Iglitoske. Flamur topi. Flamur topi. O qyqe. Po pse me në ambulancë vetë në miting me? E ka ba mirë me gjyshe, ba mirë! A me arë, se nga trodhe në flamurin mi ba! Nuk ka gjo se miting e në one ku miret veshku që përdoj qyqa! Pa përtit atër, hej e mirë! Fatos! Ba mirë topi! Ba mirë! Fatos nane me gjyshe! Që vë sa liberishëmi! Sa liberishë! Sa liberishë! Hajtë e lano! Hajtë e lano të dëngër morë të dëngër! Kiti, hëse më gatrove, kjerë më si në drejkin. Për qërë të gatrove? Për qërë të mërë të tangër. Për qërë të dojti ku kemi tingu imi? Qërë bëni shumë? Qërë gjerë? Qërë do kemi tingu imi? Qërë kemi tingu imi, qërë kemi? Me përshë mi tingu, da, me përshë mi tingu, da, zarë. Po ta përshë mi tingu, zërë gjithë paratine, gjithë zërë. A me përshë mi tingu, da, qërë gjerë? Kush kërkoj taksi nga ju, tje për ti? Ma të djefësha mu taksi, ne mi tingu, tu. Qërë taksi e për kumë, qërë? Për taksi e për kitë, fatas! A ja, për taksi, taksi! Që për tje? Qërë taksi, për taksi, për tje? Për tje, për tje, për Një ku i kej pëtën atje më shesh. Ku e pëtën? Një me atje. Për pëse ku? Një të kështë me ma shikojnë shesh i plot, ja. Ja, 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 ja. U përse në... Një ti me syze, po kjo pa syze. Këtu është pëtën atje, me veshë po jo. Ku se këni, është pëse. Qyqa, jo mërqun, jo se një o pëtën atje që rëthuni. Për të shitje tja pëtën, una në herdhe. Na, ma përti shumë se do pjerë qëti, avash. Aji është, shiko me sa liberishën atje për te, shiko sa liberishën të jetje. Ku e gjenë sa liberishën? Jo, aji atje me flokë për një për lartë. Sa e ftofti, është gamoz ruqë të jetë. Qyqë, qyqë. Gamoz ishtë aji? I në largë e une, i në largë për ne. Po këte, qënë këto britë matë këte? Këte bojët biti u lë shëkës. Këte bojët e pëndërës. Ashtu e. Këte bojët e pëpëfës. Këte bojët e Këte bëhet koncertet ti nërë Këtë mu bani qenit, ku bani drejkit Se vetën të kajot kështëri në leshin E këllonu, e këllonu, e këllonu Këtë ma fut mojët e shkopin e të hëllonu E këllonu, ka për hap A ty ma të të da firë, që ku të dhe Maa Rini drejkit E këllonu Mame, mame Rungan
qaq. O ne? Gjini qenë. Pse studi gjina pas në rrethu gjithanemi tingjet me qyqa qyqa qyqa. Hebe kërano dhe ti kalok të nëmbi ti kutan. He kërano. Tengër të morti tengër. Fatos! Nano! Fatos! Nano! Fatos! Fitorit ke gjenone. Ike me flamuni se ma plengon. Fatos! Ike mi ti drejt flamuni. Ike ti të thash, ike ti. Ike me ti të thash. Një gjop. O ne, pa i zot. Pa i zot. Pa i zot. Pa i zot. Ike flamuni të thash. Që se e këtimi? Ike ti me para. Ta e kune? Ike ti. Fatos! Prit, prit. Ama qake? Që ne duen mi tingjet, pa i zot, ne kelim gjithë jetën të përtit, mi hipi, ne me gjithë tingjet e tua. Mi tingjet ka në vetën dhe bërtasun për presen atje se do fitoj, hengërt mortit e hengërt. Pa, pa, kini përfitu, ma. Aspër një ti nuk jeti, aspër lesh nuk e makar. Hengërt mortit e hengërt, kyqe drekit. Unë që qorëm e... Unë qorëm edhe pa lek. Ma kanë prishe në këte, mire kanë bo. Qo mërë gjo kështu? Ah, e zeza. Ma kanë heke në këte mi. Omi, one, Kame. Një gjo motërën, gjitha anemi tingje, anemi për tasin për pëdën, kënej për pësën, anemi për lëzën, anemi për bëbëfën, nuk mire të veshë që rebohet. Kina gjithë jetën të përtite, one, e ne asë i gjo mi motërë. Ki ka të bëfte motëra, pa ne, mu bësh mu kurbani qeni, si ka këtu, bro të ardhmen. Prandaj të bëfte, qëre të ardhme mi në shumë të për të njëzme. Hebe për tisë njëri, doka, hebe, Fatos, nano, fatos! Sali Berisha, Sali Berisha, Sali Berisha! Gjyqet një gjenona! E mirë, osho! Fatos, nano, fatos, nano, fatos! Pa qare dhuti, po këshua popli mi... U mu bëmë, ku ku bëmë një qerin, mu bëmë! Po këshua popli mi... Gjyqet! I gëzop si gëzop! Mord, mord, jetë mord! Jemi parti e fort? E di mi e di, e di. Vetëm ka që i gjo po të them, që ne kena gjithë jetën të ubërtit edhe së po morim as i gjo. Po as i gjo së po morim. Po ju qire një kosë i gomari, pa unë i kam këngëtar të terme. Shikome si këndonë sheshi, ma barëme. E të këndonë nëna, ma mama, ma barë, qik ma barë. Ligero shako fatas, ligero bil bilin, sa kjallis bilin të rove, na shpetove si përri. Nga, nga, nga. Se s'ma mba në ti me shtrike! E majmi e majmi! E majmi! Po tu ta majti e mbra! Hebe! Omi kno! O të engërt mati, të engërt me... Unë nuk të thasht njës motorin si traktorve, qëne! Omi se janë ftofi që i janë ftofi për ne... Hebe, keni kengë ju si me! Keni kengë! Qërmi? Kengë si tonat, keni! Që mi shkene i kom dëshnije, tirone... Ne të morim qapë për kom dëshnije mi ome! Të engërt mati, ome, qëka... Kënoj kongën të... Oja me jo këngë përfushatën me qyqe... E ne përfushatën mi... E me na pëllit një qika... Për mitingun mi, po mi... E me... Orkestra maj që ke gjenona... E dhe bari ke t'ju se si di ishe... Di ishe ka zderin... O ke mitingu mi aferurët... Ke mitingu aferuji urët... O ke mitingu mi aferurët... Sane motre... Në të dimoj dhe motra se vazhdojmë në poshë kënë nga jote. A fali lalës një fusi me shurët, fali lalës një fusi me shurët. Qare thundi të drejtë, po të onër të mordë jam i drejtë. Partia socialistë, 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 partia soc